Zhvillimi i turizmit në Tepelen po sjell edhe bashkpunime në shumë fusha dhe binjakëzime. Një ndër ta është edhe binjakëzimi me komunën e Sirakuzës. Sipas kryetarit Termet Peçi, kjo gjë do të ndikojë në rritjen e turizmit, duke qenë se shumica e turistëve që frekuentojnë Tepelenën vitet e fundit janë edhe italianët. Mendoj që ishte një takim frytëdhënës dhe vazhdimësia e këtij takimi do të na bëjë të mundur dhe për të vënë pat gjithë atë çka ne gjithë së bashku duam, prioritetet që kemi për bashkinë e Tepelenës, zhvillimin e turizmit në këtë qytet. Per il mio comune è un onore essere qui oggi per Për komunën time është një nder që jam sot këtu për të bërë këtë binjakëzim me Tepelenën. Ne mendojmë se komuniteti italian dhe ai shqiptar mund të jenë vëllezër dhe të shfrytëzojnë çdo resurs të çdo komuniteti që iniciuan këtë binjakëzim për mirëqenien e qytetarëve tan. Itali është një nocion i madh, po ashtu edhe Shqipëria. Dhe sigurisht ky raport nisi sot të jetë i frytshëm për të dy palët. Komuniteti jon Sirakuza i mbrojtur nga UNESCO, një qytet i bukur ku ka një det të mrekullueshëm. Gatimi jon është shumë i rëndësishëm dhe ne mendojmë se janë të gjitha letrat e mira që të bëjmë një ndeshje së bashku dhe ta fitojmë. E noi crediamo che ci sono tutte le carte giuste. Tepelena vitet e fundit fali investimeve po kthehet në një qendër të mirëfillt të turizmit, jo vetëm në qytet, por edhe në njësitë administrative, po investohet kryesisht në zhvillimin e turizmit familjar.